Rreziku i padukshëm nga shalqiri dhe pjepri, gabimi që mund t'ju kushtoj shtrenjtë, edhe pse për shumë kënd janë simbol i verës dhe freskisë, shalqiri dhe pjepri mund të fshihin rreziqe serioze për shëndetjen nëse nuk ndiqni një hap të thjeshtë para se t'i prisni. Ekspertët tërheqin vëmendje se larja e frutit edhe pse duket e panevojshme, pasi nuk konsumojmë lëkurën është thelbësore për të shmangur helmimin. Këto fruta rriten në tokë ku ekspozohen ndaj dheut, pluhurit, ujit të ndotur dhe plehrave, ndërsa gjatë korrjes, ruajtjes dhe transportit mund të grumbullojnë edhe më shumë mikrobe. Nga ara deri në tezgë, pastaj në kuzhinën tuaj, ato kalojnë nëpër duart e shumë personave dhe askush nuk mund të di se sa herë janë prekur me duar të palara. Kur e prisni një shalqi ose pjepër pa e larë më parë, të gjitha bakteret nga lëkura transformohen përmes thikës direkt pjesa e brendshme që e hani të gjallë, shpjegon Dr. Darin, profesori i sigurisë ushqimore në universitet. Dallimi vetëm mes tyre është se lëkura e pjeprit për shkak të strukturës së ashpër ban edhe më shumë papastërti dhe mikrobe se sa ajo e shalqirit, prandaj kërkon larje edhe më të kujdesshme. Ndryshe nga shumë produkte të tjera ushqimore, këto fruta nuk gatuhen kështu që bakteret si salmonella, listeria apo E. coli mund të mbijetojnë dhe të përfundojnë direkt në organizëm. Pasojat janë të njohura si nauze, të vjella, diare që zakonisht shfaqen disa orë deri disa ditë pas konsumimit. Prandaj para se t'i hani në feta, lajeni mirë me ujë të bollshëm, fërkojeni me një furçë kuzhine nëse është e nevojshme dhe thajeni me letër kuzhine të pastër. Pasi t'i keni prerë, frutat duhet konsumuar menjëherë ose duhen të ruhen në frigorifer brenda 2 orësh.